Nim dhejt kur gjohet që të i ka. Asjeve normal. Ku, mashallah ju koft. A primeni më thmijen, ja? Po, mre. Par zote. Po. Ani nash. E ke futbolli. Nash, tani. Ka me dukur të buni bashk. Ha, valla, knosu. Mirë, është ta. Dhe ne e lushëm shëllë, sa tësh. Tash po luju në me thmijë të ty në shëllë, sa. Do, kështu jenë martu koti krejta, malësore? Krejt. Unë më tra vugël edhe i drizi edhe një vlot tjetër hala. Nese veç azdrejnë është në rritës sociale pak? I drizi nuk është por kështu si pak? Jo, i drizi së. Do një falemderit. Ja, po. E për mu fillimi. E më i malësore. Se shta vëlla, kjo jetë këtë në. Po, kralu. E përshëndesëm Zodën edhe Erbenitën. E s'ko. I qëllam me vënej se kjo du. Nika pëq me vënej su ka. Se këtu të e morë luje për pak! Islam! Të kisha vrom, ma baj ka dikur. Po hajde vrom! Vic plumi o njere! Ti gratezi. Hej, a një pët përshëndes. Kjo, a o shuqa ju të gina? Po, zamer. A t'ja baj mjutë se ma ka bo, ma ka ik fëllubin, kur gjo puna sojna. E që me këmë dhullu, ik, hop. Jo, ja ke shumë kesh dure e me djallë, pasha dhe. A një, dure ju të djallë? A mo ju bës t'a ka bo? A e ka deaktivu akauntin? Mos për me interesan ma ka ik fëllubin. Se di on qa dëgivu, dëgivum. Islam, me. Hajt, a i kjo zin. Po dhe islam e arknina, më thë islam e ju. Më thë islam e në thënon. Jo, islam, zdi. Islam e pa temin. Vish kam në pas ka fallu. A ki uzin. Që të këshirët, më duke dulaj. Më duke të apotaj. Se përmena islami nërbaja gina këni. Se me islam është shumë shok. Zveti, përsa të më nëmësoj që është e. Jo, nuk e ka nëllë komplet këto. E ka nëllë komplet. Komplet e ka nëllë zahën. Një nëllë të përmë më hë. Pu, pu, që me bosh nësh. Të lujt janë. Në po të lujt këgën, se bës ka nëllë. O, Macedonia, me i ta bashku me ungër dork me sejmin. Qështu më dollën dhe punë se kështu shku me acit një dork për iftarë. Sejmi tam? Po. Aja është legjim. Shumë që ke mirë. Kur po preke nuk pa një ke një 2-3 dit në live. Në ndjeshme. O Besko, nëse nuk jam këtu të përshëndes, ta urën Huna Bajramin, të shkruja petë dhe nesër. Amo falimdirë për qësë shka. Qësë shka falimdirë. O Besko, që i të vore. Kute na... O Besko. Që i të bon. Që zhiva të vëti. Kujtje bu vedlat malësore, për të vese. Më sëmë vetë. Pse? Se e kam fobi kur të mvej dikush kush t'i ka fobi.
Jo, unë e vit latë t'i kom vizatu vetë, kom vizatu, edhe i kom shkurtu, se jam t'i fshin vit latë. Aha, ju t'i ke pas tatu? Po, i kom pas, po jam t'i fshin. Aja, a vlen mi bo? Pse, oke, desu s'ko ka puna mirë, po. Ne kënë tjetër, po. Ama kur të vizatojsh vetë, nëse e ki letë, kur të mësuesh, a vëdhen ma mirë është më bo vetë. Po, unë po menaj, mi bo të atu, normal varët ku i banë, edhe nëse kësha këtu mi bo, veç hajt i banë. Edhe pse kom vejt la banë, edhe sështë që kam nevoj mi bo vejt la banë. A ne pse për dhe mi bo? Me kësha sështë qka vejt, edhe në që... Në shka vejta. O njerës, në që këtë ptyrën të aprish më të abu diku shkeq. Pasha zoti marsoa, dhe që të aprish ptyrën më të abu diku shkeq. A po, që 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 shpo ma din, fillimit. Pse, a i paske bu vet, apo? I ke bu kështë të qlyhen. A në një bajkore. Se di, valoj, nuk e di, si ku shqipo ma mirë se këse kom idejnë, ama... Naruto! Se di, ka njëherë thëm pibaj, po të qysh, ka njëherë thëm thëm kur qlyhen këtu po jetë, shëm... Si... Hadë më që mirë i ki... Yshe i falim derit. Edhe një që ka është një bardha, një farë... Mëte në një. Kështë i bën bardha, bardha... Po, një farë bardha e ka livdu, bëlla. Po, dhe dhe ja. Një farë bardha. Zy, këshur. Zy, mërë, unë e janë ka mundu në mi fshi. A bardha lik, oke. A për një. E pëse mi fshi, ja. Ani ti mërësh... O i ti, malësore, ti mërësh me shku mi regullu. Nësë nuk këshirë, ti mërësh me shku të dygosh me regullu. A për këpëtan ti regullan. Dhe di. E ta shë shdallë edhe mënyra mi buleza, mi jekë komplet. Êshtë ardhë e me të uda. Që atin që shike buta hikën. Po që ashtu për mënuna me hikë. A për dhe. Po për duke me seansa për që shpë dhimke. Për që jep këtë tu për andur. Ha, më... Po më ndajshin me të mashtru, me të të tupë. Pa qara, pak njërë. A po të kuqen? Jo, veç rinjë shtu si të kuqet që i heket në gjyra. Që se që te i kam pak si të kuqet. A po qëre, okej. Se si këm gjyru se në shumë, se si në gjyru se shumë. Okej. A më malësore kur t'i bëjsh, nëse i bënë tjera herë, shka t'i konë, ma mirë është me pagu pak ma shumë, edhe tani ki bëllit sigur t'ap, dhe një dinë që t'i bënë mirë. Po jo, ma në pojmë fillim me pa t'bënë një herë mirë, qaj apo zdi që me bënë i kësi uvi, kesh që apo dinë.